Debati për impeachmentin ndaj presidenti Gjorgj Ivanov ka bllokuar kuvendin. Brenda 4 ditëve rreth iniciativës së LSDM-s për të konstatuar përgjegjësinë e presidentit, kanë diskutuar vetëm 20 deputet, ndërsa dhe 70 të tjerë presin radhën për fjalë. Deputetët e LSDM-s vazhdojnë të arsyetojnë iniciativën e tyre për impeachment. Kjo nuk ishte asgjë tjetër përveç një tentim që të shpëtohen kriminalët dhe nuk mund të ju kuptoj pse ju po tentoni që të shpëtoni Ivanovin, tha Biljana Nasteska, LSDM. Kur flisni për shërbëtor dhe trasar, t'ju pyesun çfarë jeni ju? Shërbëtor apo trasar kur e shitët Kërçovën, si do të ktheheni atje dhe valli ju për krahët referendumin? A ishit për ndarjes territoriale të Maqedonisë? Ju tash do të tregoni kush është shërbëtor apo trasar, tha Trajçi Dimko, VMRO DPMNE. Me ton të këtill të zërit me të cilin po më drejtohen i mua koleg, flasin kriminalët të cilët bërtasin, mbajen i hajnin, deklaroi Biljana Nasteska, LSDM. Në debatin për përgjegjësinë e presidentit Gjorgj Ivanov, deputetët shqiptarë qëndrojnë anash, duke mos u kyçur në mënyrë aktive në debat.